Kur ne sa për e kishim nisur rrugën e qeverisës vëndit, të mamë 7 vjetë në parë, u zhvillua në Shqipëri protesta më e madhe dhe më qytetare e viteve të pluralizmit demokratik. Ajo e refuzimit e armëve kimike, ku nuk u thyë asin gjam, nuk u plagos asin polic, nuk u doqë asin fije bari, dhe nuk u shfaqë asin grims nga rrugëqëria dhe halabakëria tipike e protestet të nxitura dhe organizuar për pushtetarve të rënë nga vakti, që duan të rikthehen në pushtet me pahirin e mosarsyes, me inskenimin dhe pambarinta dhe me dezinformimin sistematik të opinionit publik, deri dhe për të vdekurit në spitale. Në atë protest masive atëherë, fitoi populli dhe reflektoi qeveria. Po ashtu në protestën e studentëve 2 vjet më parë, si sot, ku përjashtuar në një ekses disa ndotësve të mjedisit demokratik të futur si kalauz të partive të shëmtis dhe të gjullurdis anti-qytetar, asin gjam nuk u thyë, dhe asin fije bari nuk u doqë, dhe për sëri fituan studentët dhe reflektoi qeveria. Pavarësisht se nuk kanë qenë të pakta herët kur jemi ndeshur me skenime kërcënuese, përballur me provokime të rrezikshme, ballafaquar me agresione brutale dhe të shëmtuara, ne kurrë nuk e kemi keqpërdorur policinë. Kurrë nuk e kemi hyrë atë politikisht. Kurrë nuk e kemi kërkuar nga ajo atë çka kurrë nuk e kemi dëshiruar në fakt, përplasje me forcë me ata që mendojnë ndryshe dhe që protestojnë. As kur protestuesi kanë qenë jo qytetarë, as popull, po militant dhe fanatik partish kundështare, të mbledhur me autobuza të paguar nga njësitë komunale, me cilve ka spikatur në të gjithë shëmtinë e vetë dora e huliganëve, pa dhe, pa dinë dhe asimanë, si ata që mbrëmë i vunë flakën në pemve të kishtinë dhe të vitit tri, për turpin e frëmëzuesve të tyre të paturshë, policia ka qenë shtetit, jo e pushtetit, e ligjit, jo e maliqit, e mundimit dhe durimit, jo e hurit dhe elitarit. Prandaj sot, duhet të them të gjithë efektivet policisë shtetit, në radhë para atyre që edhe mbrëmë u përballen me gurët, me zjarrin dhe me gojën e pistë të tufës hjenave që doni të shyrin dritare dyre institucionesh, në emër të Klodianit shkret po për llogari të katërshës së valltarëve të shpatëve të sherrëve që të ndjehen krenar për uniformën, për sakrificën, për shërbimin e palodhur ndaj ligjit, vendit dhe popullit të tyre.